Zoti Zef, faleminderit që pranuat ftesën për të treguar jetën tuaj artistike dhe mirë se ju gjetëm në studion tuaj. Po, faleminderit edhe juve. Zoti Zef, kur e zbuluat talentin tuaj në pikturë? Pra, çfarë moshe ishit? Rreth moshës 6-7 vjeçare, domethënë im atë, duke pa disa të dhëna të mia nga vizatimet e vogla që bëjsha unë atëherë, ai vuni re që mund të merresh, mund të drejtonte mu drejt kësaj rruge, domethënë. Edhe filloi të m'japi, sepse ai ka qenë edhe ai një piktor amator që ka dashtë bëhesh edhe ai piktor, por nuk iu kriju mundësia në atë kohë, edhe kështu që më nxiti mu gradualisht me detyra që më jepte para se punonte në bankën e shtetit, ai si nëpunës, e më jepte detyra për të kopjuar nga vizatimet sidomos të Leonardo da Vinci-t apo gjëra të tjera kështu. E qysh atëherë, domethënë, kemi rujt ato vizatimet e para të mijat, gradualisht pastaj duke frekuentu masanej edhe shpinë e pionerit, rrethin e ose të pallatit kulturës Ali Kelmendi atëherë që ishte i hapun atëherë, derisa pastaj erdhi koha për të u futur në liceu artistik. Zanafillën, zoti Zef, e keni natyrisht me laps, apo jo? Zanafilla juaj si Po, me laps, natyrisht me laps, në gjë dhe me ngjyrë, kështu po më tepër me laps, po. Dhe më pas ju vazhduat ciklin e shkollës profesionale për pikturë, pra shkollën e mesme? Po, shkollën e mesme, liceun artistik Jordan Misja. Aty kam pas pedagog Sadik Kacelin, Kel Kodhelin, pastaj të tjerë pedagog për landët tjera, histori arti apo anatomi, edhe duhet thënë edhe kjo që im atë, qysh kur isha n'lice, më ka nxitë nëpërmjet një mikut tonë, burrit tezës që ka pas punu, ka sjell pas, ka pas sjell i pari makinat shirëse, shkonte nëpër fshatrat e Zadrimës edhe për të shirë grurin e fshatarëve. Edhe e kjo e nxiti tim atë që ta t'i thotë atij të shkojshe të frekuentojshe unë në familje fshatari në Zadrimë për t'u njohë me jetën e fshatarëve të Zadrimës. Domethënë qysh në vitet 50, unë kam shku në një familje në fshatin Zadrimë në Plezhë karshi Bushatit, po. Ku kam fillu të skicoj personazhe të jetës fshatare të ambientit të Zadrimës. Kështu që kjo më nxiti që edhe diplomën e liceut ta bëj me temën e Zadrimës. Po. Agronomi në fshat që u flet fshatarëve për grurin e për bujqësinë. E, në fillim, pastaj, masi marova liceun, u emrova piktor në gazetën Pionieri. Aty, në atë vit, unë mora pjesë edhe në ekspozitën kombëtare me portretin e gjyshës, i cili u pëlqy mjaft prej spektatorëve, sidomos nga udhëheqësja e asaj kohe, edhe kështu që im atë me thënë drejtën më nxiti që të shkoj të bëj një takim me Ramiz Alinë që ishte ministri i kulturës në atë kohë, për t'i kërku, domethënë, një bursë jashtë shtetit, sepse atëherë nuk ishte ngrit ala Instituti i Arteve. Edhe ai pastaj, siç duket, i nxiti ato kuadrot që të më jepet bursa për jashtë shtetit, për studime në Bashkimin Sovjetik. Në Bashkimin Sovjetik. Në çfarë viti filluat studimet në Bashkimin Sovjetik? Po, në 57-ën unë shkova për studime, edhe është interesante se të gjithë studentët shqiptarë Kanë studiu atje në ish Leningradin atëhershëm, sepse ishte akademia më e lashtë e më e vjetër e Peterburgut, domethënë në asaj kohe, domethënë. Kështu që të gjithë studentët që nga Guri Madhi, që nga e të tjerë me radhë, Jakup Keraj, Vilson Kelica, Sali Shijaku, kanë studiu në ish Leningradin e dikurshëm, që sot quhet Peterburg. Dhe shkolla ruse e pikturës, zoti Zef, ishte me nam në botë, apo ishte po, prioritare në botë? Po, ishte mjaft e njoftun, ajo në atë kohë kur shkova unë, ajo për, përkujtonte 200 vjetorin e themelimit të saj. Domethënë, ka nxjerrë shumë artistë të njoftun, klasik edhe realist më vonë, domethënë edhe artistë të tjerë, domethënë, shumë të njoftun edhe në botën artistike të Europës. Për sa vite vazhduan studimet tuaja të larta në Leningrad? Aty vazhdum, unë kam vazhdu vetëm 4 vjet, sepse erdhën, u, u keqësuan marrëdhëniet politike midis Bashkimit Sovjetik dhe Shqipërisë, kështu që u detyruam të kthehemi mas 4 vjetësh, pa mbaru pa mbaru shkollën e lartë. Duhet të bëje edhe një vit tjetër më shumë apo sa? Përveç 4 vite. Ajo ishte me 6 vjet. 6 vjet. Po për fat kohë, në atë kohë pastaj ishte ngrit edhe Instituti i Arteve këtu, edhe kështu që unë bana diplomën këtu, edhe u diplomova në Institutin e Arteve. Po, mas diplomimit në Institutin e Arteve, cila ishte puna juaj e parë? Ku ju emëruam? Kishte emërime në atë kohë për ju piktorët? Po, që në fillim masi erdhëm, u emërova në liceun artistik, pedagog në liceun artistik. Edhe aty kam pregatit diplomën, pastaj, po prap diplomën me, me subjekt nga Zadrima, fshatarë që shkojnë në punë. Edhe kështu që Për disa vjet jam qenë, kam qenë i lidhur shumë me, me temën e, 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 e fshatarëve të Zadrimës. Po. Deri në vitin rreth viteve të 80, kështu domethënë. Pastaj nuk kam vazhdu, më jam marrë me, me, me subjekte të tjera, me portrete, me kompozime të tjera, po. historike apo të periudha të ndryshme. Po, zoti Zef, është kuriozitet për teleshikuesit e mi të këtij emisioni, cili është stili juaj i pikturës? Shiko, tashti materialet në përgjithësi, në përgjithësi ne të gjithë artistët shqiptarë kanë punu me ngjyra vaj. Por me hyrjen e materialeve të sintetike, të ngjyrave sintetike, u përfillojmë të përdorim edhe ngjyrat akrilike. Dhe shpeshherë unë e filloj punën me, me ngjyra akrilike sepse ma organizon punën më shpejt me ngjyra akrilike dhe pastaj vazhdoj me ngjyra vaj sipër, punoj me ngjyra vaj. E kuptoj. Dhe tematikat pak a shumë ju i thatë janë temat nga Zadrima, veshje popullore, ë? Etnografi. Po peisazhi, portreti tek ju sa sa vend ka zënë? Po, edhe portreti, edhe portreti zën vend të rëndësishëm në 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 krijimtarinë time, domethënë. Portretet janë që me me subjekt edhe nga Zadrima, po edhe portretet bashkëkohësve, shkrimtarëve, intelektualëve të kohës, siç kam realizu portretin e Shefqet Musarajt për shembull, ose artistë të tjerë si Violeta Manushit i kam realizu portretin Marie Krajës. Pastaj jam marrë më vonë, vitet 70 jam marrë dhe me figurën e Enver Hoxhës, pastaj mas viteve të 70. Ama, a zoti Zef, ishte një përgjegjësi e madhe të pikturoje atë person ato vite, apo jo? Po. Se mund të merret edhe një, një ndëshkim të rëndë, nëse... Po, për fat të mirë, atëherë në 74 realizova portretin nga një fotografi që i sillte im atë nga që bante tabelën e emulacionit në bankë edhe sillte fotografitë këtu. Dhe pat sjellë një fotografi të Enver Hoxhës, nga e cila unë realizova një vizatim me karbon, i cili doli, doli mirë. Prej atij portreti pastaj kalova ta realizoj me ngjyra vaj. Natyrisht kur fillon me ta materializosh me ngjyra vaj është dalin probleme më të mëdhaja edhe më më të komplikume. Edhe natyrisht kjo më krijoi edhe shumë shqetësime, atëherë më krijuan disa poç puça shumë prej sikletit, domethënë, për të realizuar këtë portret. Natyrisht gjatë kohës së realizimit të portretit pat ardhë vetë Ramiz Alia për ta pa dhe e dha ato këshillat e tija, ato ishin të interesuar shumë për realizimin e këtij portreti. Në atë kohë që po flisni, zoti Zef, ishit në këtë studio, ku jemi aktualisht bashkë? Po, po, në këtë studio, se këtu, në këtë studio, këtë studio ma kanë dhënë mu në vitin 1973. Në atë kohë ngritën 5 studio të tilla. Në zonën mas medresesë? Në këtë zonë këtu, 5 po. studio për piktorët. Po. Edhe këtu, kjo m'u dha mu një nga studio, një nga qenë, njëra ka qenë për Abdurrahim Buzën, tjetra Ksenofon Dilo, tjetra për Guri Madhin. Edhe tjetra juaja. Edhe tjetra për mu këtu. Po, Zef, sa është numri i pikturave që keni realizuar deri në këto momente që flasim bashkë, apo s'mbani mend, janë shumë? Tash është mahet me një dynjaja punëve të janë, domethënë. Po numri i ekspozitave që keni hapur ndër vite, sa mund të jetë? Ose numri i ekspozitave që keni marrë pjesë ju, por edhe personale, nëse i kombinojmë. Tash, që të them të, ekspozita parë cilën kam marrë pjesë ka qenë e vitit 62. Po. 62-shin, 63-shin, 64-ën. Domethënë, me radhë, ka vazhdu ekspozitat Nuk e di se sa janë. Në Galerinë e Arteve, apo jo? Po, në Galerinë e Arteve, hapeshin atje. Atëherë kur u ngrit për të parën herë në, në 74, u ngrit Galeria e Arteve e re, që u ndërtu atëherë. Zoti Zef, ç'mendim keni ju për shkollën shqiptare të pikturës? E thamë pak më parë që ju Dhe shumë piktorë të famshëm si ju jeni shkolluar në ish Bashkimin Sovjetik. Po, po. Por ç'mendim keni, ju sollët përvojën e Bashkimit Sovjetik në shkollën shqiptare të pikturës. Pra është shkolla shqiptare e pikturës një shkollë e fortë? Një shkollë profesionale? Tashi, me thënë të drejtën, domethënë, derisa ishte periudha e realizmit socialist, domethënë, artistët u formuan profesionalisht mirë në në atë drejtim, në njohjen e figurës njeriut edhe në për për të realizu vepra realiste. Po. Tashti sot ka ndryshu situata në Akademinë e Arteve, ose si i thonë Universiteti i Arteve. Ka më shumë prirje drejt formalizmit e drejt formave të tjera më më të avancuara, kupton? Po, unë kishe për të thanë një gjë, domethënë, që shkolla jonë duhet kishte disa degë, domethënë sipas preferencave të studentëve, të mos kanalizohen të gjithë në një drejtim. Po ata që kanë preferenca për realizmin mund të, të, të realizonin edhe veprat karakterit më realist, e kupton më e, të tjerë që kanë prirje më, më karakterit më abstrakt apo më të avancum, mund të trajtonin në atelie të tjera. Kështu që do ishte mirë një gjë e tillë në akademinë, se sot ka marrë një drejtim vetëm në drejtim të formalizmit, më po, pra. tepër të, për të karakterit më të avancuar formalist. E, kështu që këtë mendim kam... Nuk duhet të lihet mënjanë dhe realizmi, pra, sepse është pjesë e jetës. Mos lihet mënjanë realizmi. Pjesë e jetës tonë. Kështu është. Po për piktorët shqiptarë, përjashto brezin tuaj të artë, ju jeni një brez i artë, i famshëm. Po. Për mua ju nuk, si ju nuk vijnë më. Por mendimi jot, cili është? T'i krahasojmë dy brezat, ju, brezi juaj dhe brezi i piktorëve të po, tanishëm. Po, tashti sot një nga artistët që shquhet sot megjithëse karakterin e tij simbolik është Gazmend Leka. Që hyn te brezi i ri piktor. Që ka prirje, domethënë, më, ka prirje realiste me një frymë pak simbolike, kupton? Ai shquhet sot një nga artistët e sotëm. Natyrisht është edhe Edi Hila që ka ato prirjet e tija, po ky më duket i çikë si më, më, më i avancum dhe më më i njoftun në publikun tonë. Ka për fat të keq disa artistë janë nda nga jeta, siç është, siç kemi qenë, ka qenë Besim Tula, ka pas disa prirje më moderne kështu, po i, artist i talentum ishte. Ka, është nda nga jeta Mustafa Arapi, që ka qenë një artist i shquar, ndaç në peizazh, ndaç në grafikë. Disa ose ose Lumturi Blloshmi u nda nga jeta dhe ajo një artiste e shquar. Ka qenë një nga artistët artistët realist novator të asaj periudhe. Edhe mbeti i tillë apo jo? Mjafton të kujtojmë tablon e tij Zëri i masës që është një pikturë novatore. Domethënë disa artistë nga të asaj kohe shquhen për veprat e tyre, domethënë edhe skulptor, edhe piktor, edhe grafist, kupton që kanë qenë, kanë dhënë kontribut të shquar, megjithëse me gjithë kufizimet e asaj të tendence të realizmit socialist, prapë se prapë është punu me profesionalizëm edhe me nivel artistik, me kërkesa. Zoti Zef, ju krahas frymëzimit që keni si një piktor Tepër profesionist, keni një frymëzim dhe i hidhni në penelata këtu në këto telajot tuaja, por në kohët e sotme, në kohët moderne ta themi kështu, a merrni dhe porosi nga njerëz që preferojnë, që e duan stilin tuaj të pikturës? Po, dhe po. çfarë pikturoni? Po, Krahas këtyre përgjithsisht vijnë vijnë që koleksionistë kanë marrë mjaft ndash vizatime, kanë marrë bocete të ndryshme, koleksionistë gjithashtu kanë kanë disa të tjerë dhe kanë blerë punë nga nga studio, kanë zgjedhë punë, kanë blerë punë. Disa të tjerë dhe në porosi, ndonjë Po. portret, ndonjë gjë kështu, po, kanë bërë. Po si jo. Domethënë, ka, va, kemi, ka ato pre, ka artistë që më preferojnë, vazhdojnë të preferojnë, domethënë koleksionistë që kërkojnë punë prej meje, domethënë. Po, dhe më thatë para pak minutash që në gjendje shëndetësore nuk jeni fort mirë, fort 100%, por sa kohë harxhoni në studion tuaj këtu? Sa kohë punoni këtu në ditë? Nuk mund të punoj më tepër se 2 orë. Se ka fillu edhe trupi të lodhet pak, a di, të më lodhet trupi edhe 2 orë punoj aty, punoj ndonjë gjë, atë sipas preferencave të mia, ndonjë gjë që më pëlqen, ose bëj ndonjë vizatim, ndonjë bocet, ndonjë gjë kështu me ngjyra. Po, zoti Zef, çfarë është piktura për ju? A të çplodhin ato minuta që kalon me piktura? A çplodhesh? Po. Sepse ju jeni profesionist i madh, jeni mjeshtër. Të çplodh një pikturë? Është, është, është si me thënë një jetë e dytë, një jetë e dytë që përjeton, përveç, përveç asaj që jeton si njeri, përjeton një jetë të dytë duke, duke u lidhur me artin. Kështu është kjo punë, me thënë. Është një gjë që, si me thënë, ma ka dhënë Perëndia këtë dhunti që të mos shkëputem nga arti e të jem vazhdimisht në, në lidhje me te. Dhe së fundi, a keni një mesazh për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen? Ndoshta në zhanrit të zhanrit tuaj të pikturës? Nuk e di, mesazhi juaj për shqiptarët në këtë fund interviste. Mesazhi im do të ishte ky. Shqipëria ka nevojë ende për vepra realiste që të pasqyrojnë historinë e saj, historinë e luftrave të gjithë ekzistencës së saj. Pra, të mos rrimë vetëm tek modernizmi edhe tek izmat që nuk Nuk sjellin ndonjë gjë kush e di se çfarë për për kulturën tonë. Pra kemi nevojë t'i thrasim memorjes tonë, apo? Po, tamam, e the vetë, domethënë, t'i thrasim pak memorjes sonë që sepse institucionet tona kanë nevojë për vepra të historisë sonë, të luftrave të të historisë sonë. Zoti Zef, ishte nder dhe kënaqësi dhe privilegj për mua që u ndodha këtu bashkë me ju në studion tuaj, në studion e një piktori kaq të madh si jeni ju. Faleminderit shumë. Edhe ju falenderoj për për bisedën. Faleminderit.